Qendra shëndetësore e Fushkrujës ka disa muaj pa autoambulancë. Historiku i këtyre ambulancave në këtë qendër është i paqartë, pasi disa herë në këtë urgjencë janë sill mjete, por nuk kanë përmbushur kushtet e nevojshme teknike për të dhënë ndihmën e parë. Një autoambulancë u ndoq në një kohë që ishte e parkuar në oborrin e qendrës shëndetësore. Në vitin 2009, Ministria e Shëndetësisë transferoi nga Erseka në Fushkruj një autoambulancë, por edhe kjo nuk ishte funksionale, pasi as mund të ndizej, e jo më të vinte në ndihmë qytetarëve. Sot në parkingun e qendrës shëndetësore gjendet një ambulancë, por me gërma të mëdha është shkruar: "Ambulanca është jashtë shërbimit." Pasojat e mungesës së një autoambulance janë të dukshme në përballimin e aksidenteve, pasi të aksidentuarit janë transportuar në drejtim të spitaleve të Tiranës me mjetet të rastit, gjë që ka sjellë edhe vonesa të ndjeshme, duke ndikuar në përgjegjësimin e gjendjes së tyre shëndetësore. Por edhe qytetarët ankohen se në rast problemeve shëndetësore, detyrohen të sjellin të afërmit e tyre me mjetet të rastit në spital, pasi ambulanca nuk ka qenë asnjëherë disponueshme. Njoftojmë dhe urgjenca nuk ka. Mungesa ka gjithandej. Ato ambulancë, ilaçe, thotë, shko me ri dhe ilaçet vetë. Është normal një, gjithë ke fushkruim, pas ketë ambulancë. Se këna erdhë dhe natën për shumë. Mira i këtë ka makinë më shpije, bje me makinë në vetë. Pa i që s'ka për shumë. Këti në faktin se kanë nëndë shumë aksidente në rëstratë, edhe s'kina pas ambulancë mi qurë. Këtë kanë shumë makinë dhe rase. Kjo qendër shëndetësore u vjen në ndihmë 100.000 banorëve. Drejtuesit e qendrës në Fushkruj janë drejtuar me shkrim ministrisë për një ambulancë, por deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje.